Mirë mbrëma të ndëruar miqtë të emisionit Progres. Kam kënaqësinë që po takohemi edhe sonte ashtu sikur çdo tajtë tjetër. Para se të fillojmë bisedën me të ftuarin për sonte, dua të falenderoj sponsorët e emisionit të cilët e mundsojnë realizimin e këtij emisioni, janë Promoplast dhe Intergraf. Sonte kam kënaqësinë që do të flasim për një institucion shumë të rëndësishëm për kulturën ferizajase. Kam kënaqësinë që kam të ftuar përgjegjësin e Galerisë së Arteve, zotrin Skënder Bedriu. Mirë se ardhe, të shumë kënaqësi. Mirë se ju gjetëm, faleminderit për ftesën. Kënaqësi e madhe imja, të jem pjesë e emisionit. E përmenda që Galeria Arteve është njëri prej institucioneve të rëndësishme kështu të kulturës, është institucioni që i ka përcjell kështu ngjarje të ndryshme kulturore në Ferizaj. Së fundmi, po ndalemi kështu prej aktiviteteve të fundit për të vazhduar më pas dhe për me diskutu për krejt galerinë dhe çka bëni ju zakonisht aty, çka mundoheni që përmes artit me sjell tek publiku i qytetit, po edhe më gjerë sigurisht. Së fundmi ishte një ekspozitë tradicionale tashmë për nder të pavarësisë së Kosovës. Na tregoni për këtë ekspozitë pak detaje, si shkoi, si u realizua dhe si u zhvillua krejt puna përgatitore. Pa dyshim që Galeria Artës si institucion kulturor ku ruan, promovon, ekspozon, konservon vepra artistike, është ndër institucionet më të rëndësishme në qytetin tonë për faktin se vazhdimisht publiku të ardhshëve ju sjell vlera artistike, ju bën prurje të reja, në thotë që publiku të ketë çdo herë ketë ngjarje artistike në fushën e artit pamor, që kjo ka bërë ndër galeritë më aktive dhe më do thot që të hapura peni janar dhe me 31 djetur, do thot ndër galeritë në rajon, më së themi edhe jashtë Kosovës, ndër galeritë më funksionale. Do thot që ngjarjet e një pasnjëshme e bëjnë që edhe artistët nga vendet, ju vetëm nga rajonin, po nga botat e ekspozojmë, promovojmë veprat e tyre artistike në galerinë tonë. Pa dyshim që ngjarja e fundit e çmimi i madh Gursa Sulejmani është ndër ngjarjet tashmë tradicionale sepse u mbajt edicioni i 16 me radhë dhe në prej edicionit të parë dhe edicionin e fundit janë prezantuar mirë artist në këtë galeri dhe janë do rrëth 16 çmime me radhë. Janë deru rrëth 16 artist me çmimin e madh Gursa Sulejmani. Po ngjarja fundit ishte ngjarje më ndryshe, sepse ishin prurje të reja edhe për nga vlera artistike, po edhe për nga proporcionet e veprave, edhe numri artistëve, sepse ishte një konkurrencë e jashtëzakonshme dhe sfiduese ishte edhe për jurinë, sepse konkuruan më shumë se sa që i përballon hapësira e galerisë dhe me këtë qoftë them, u detyruan juria që një numër artistëve mbi 20 artistë që nuk të arrinë me prezentu veprën e tyre në galeri. Në përgjithësi kështu, si e keni prit krejt këtë organizim, ndoshta edhe krejt mbajtjen edhe realizimin e ekspozitës, e kemi pa që ka pas edhe publik ko gjatë të madhë, që ndoshta është sfiduese kjo prej ekspozitës në ekspozitë, sepse dje që ndoshta si komunitet artistik shtu është maj vogël në numër dhe të njëtë në kohë ndoshta jo gjithmonë din me u vlerësu prej publikut, se jo që nuk ka vepra që janë të mira, ose jo që nuk ka artist që tashmë janë të dëshmuar. Pa dyshim, theksoj se për ngjarjet kolektive multidisciplinare ku ekspozohen gjitha llojet e arti, është ngjarja më e rëndësishme vjetore në galerinë tonë. Për faktin që edhe ka konkurencë, po është edhe një nder i madh sepse kjo ngjarje, ky çmim mban emrin e dëshmorit, i shkruetarit të shoqatës, artistit tashmë të ndjerë, do thonë dëshmorit në Gursel Sulejmani, edhe kjo i nxit edhe motivon edhe më shumë artistët edhe vizitorët që të vinë sepse është një datë unike ku mbohet për edhe për pavarësinë e Kosovës dhe qytetarët janë, do thotë, është ditë edhe feste që i ftojmë ose kanë mundësinë të vinë ta vizitojmë këtë ekspozitë. Pa dyshim që Galeria Arte është, nuk e them
vetëm unë, po këtë marrë nga opinioni i gjerë, nga artistët, nga kritikët, nga gjithë, nga mediat, sepse për këto fjallë për galerinë tonë, për faktin se edhe për nga numri i vizitorve, do thotë për çdo vit i thënë rekordet e vizitorve, sepse dije që ne i bim, i sjellmi në galerinë tonë shumë llojshmërinë e ngjarjeve dhe si cila ngjarje ka publikun e vet. Për faktin, për atë fakt që galeria Orte është në Ferizaj, është ndër galeritë më të vizituame, numri i vizitorëve është për herë në rritje. Dhe kjo i ban edhe artistët nga gjitha vene të ndryshme, i ban i zgjodh kurreshtin edhe kërsherin që të i prezentojnë veprat e tyre në galerinë tonë, për shumë faktur njëra ndërtu është edhe vetë publiku. Po e përmendni edhe jo, po kjo është edhe tashmë ditur, sepse edhe ne si medium lokal vazhdushëm kemi qenë në përcjellje të aktiviteteve të galerisë, po të ndalemi ndoshta krejt në fillim vet, po besoj që e krijoni një agend kështu të ngjarjeve që do të zhvillohen brenda vitit në galeri, si është një punë ose ndoshta një agendë zakonshme e galerisë, një planifikim ndoshta i përgjithshëm i ngjarjeve, sepse aty këtu ndoshta edhe mund të dalin ngjarje të tjera të cilat nuk i keni planifikuar, por që realizohen suksesshëm. Zakonisht në janar është muaji i raportit plano përgatitje për kalendarin vjetor të galerisë. Padyshim që ne bashkarisht në koordinim me Drejtorinë e Kulturës dhe Shoqatën e Artistëve Zef Kolumbi dhe shoqata tjera sjellin projektet e tyre mbrenda vitit dhe i koordinojmë me data me hapësirë kohore për secilë ngjarje. Padyshim që ne e bëjmë një kalendar, por nuk është asnjëherë fiks, por është fleksibil sepse shumë për çdo vit na vijnë edhe ngjarje ad hoc jashtë kalendarit, kështu që si ju thash është ndër galeritë më funksionale sepse asnjëherë për publikun ose asnjëherë nuk mbetin muret e zbrasta pa vepra artistike, sepse në çdo herë, edhe nëse ngjarja me ngjarjes ka dallim kohor, më shumë maksimumi 2 javë, ne kemi koleksionin e galerisë dhe i prezantojmë veprat cilët i kemi në koleksion, vetëm që asnjëherë ardhasin dhe publikut mos mbetet pa por vepra artistike. Kështu që ne kemi një nga një dej me 31 dhjetor, do thot kemi ngjarje një pasnjëshme. Nga njëherë s'kemi kohë të fore të pushojmë, sepse pa përfunduar mirë ngjarja nis tjetra, sikur pas kësaj ngjarje më ne vjen për 8 mars, vjen ngjarja tjetër, pastaj për secilë muaj kemi minimumi, do thot ka 2 ngjarje. Pikërisht me që përmendet që nuk mbesin muret thot asnjëherë ose muret bësh, ta quajmë kështu, ndoshta më mirë. Sa është e vështirë, po edhe sa keni bashkëpunim me artist, sepse po besoj që galeria nuk do të funksiononte pa artist, po të njëjtën kohë, nëse flasim në përgjithësi për qytetin. Sa tregon kjo që Ferizaj ka artist të shumë që ndoshta edhe dita ditës vese i shtohen këtij profesioni? Pa dyshim që ky kalendar, këto ngjarje artistike janë të pamundura më organizu vetëm nga galeria, për faktin e për shumë faktor të ndryshëm, stafi edhe gjërat e tjera. Bashkëpunimi më i ngushtë që shumë vjeçor është me shoqatën Zef Kolumbi. Pandyshim që Ferizaj ka mbi 70 artistë profesionistë. Është një fat tjetër i mirë që Ferizaj tashmë ka edhe shkollën e mesme të artit për vite prodhon artistërinë. Dhe ngjarjet kulturore po pasurohen me artistë, po edhe në kodër të kësaj përveç shoqatës kemi edhe bashkëpunëtorë shumë të mbrëmshëm dhe të jashtëm. Edhe këto na ndihmojnë dhe na i lehtësojnë punën për mi realizu gjitha këto ngjarje. Se po të ndalmi veç me forcat e galerisë është, më them, zëre e mundshme me u realizu gjitha këto ngjarje që kalendarën tonë e përcjellin muaj për muaj. Thotë mbrenda vitit i kemi 4-5 ngjarje madhore dhe mbrenda këtyre kemi edhe ngjarje të tjera. Do thotë që i mbi ofrën 15-20 aktivitete vjetore organizon galeria, plus na vinë edhe aktivitete të tjera. Kështu që
Sa është e vështirë mi realizu krejt këto aktivitetet që ju i parashene, ndoshta disa muaj për para realizimet? Po, është ngoxha sfiduse me organizu një ekspozit. Gjëra që shivën propa kuindër, si thuhet shprehje media, të thotë gjëra që nuk shifën në opinion, sepse nga njerë konsiderohet që një ngjore artistike përgatitet 2 orë vendosën veprat në mur dhe ftuën musafirët, po procesin e ekspozitës profesionale është proces shumë i gjatë. Prej hapjes së konkursit, përgatitet fillestare, ideja e koncepti i komplet ngjores artistike, hapat e parë fillojnë me konkursin, mbyllja, janë procese tjera teknike siç është juria, dizajnimi, fotografimi, aranzhimi. Dejte hopja solemne është një proces goxha i gjatë që të fynë minimumi për një ngjarje 2 muaj. Pastaj, pas hopjes dejtë dorëzohet vepra e fundit të artisti, është komplet një proces për shumë mbi 5 muaj për shumë për një ngjarje artistike. Por neve, nëse ndolme, ashtu du t'i bojmë vetëm 3 ose 4 ngjarje artistike, por ne i bojmë mbi 15 ngjarje. Dhe thot që ende pa e përfundu ngjarjen tjetër, vjen tjetra, kështu që tash fol bashkëpunimit miqve të maj të galerisë, që gjithë ana që ndodhin mbrapa, edhe nga aspekti profesional edhe në gjitha aspektet, thotë ne i realizojmë se është vërtet e pamundur të realizohen gjitha këto ngjarje me një staf vogël, edhe po fol për krahës të madhe edhe nga drejtoria e kulturës, edhe stafi në përgjithësi. Ne i realizojmë sepse nëse thash është e pamundur nëse ndalme veç forcat e galerisë. Pa dyshim të gjitha ekspozitat edhe të gjitha ngjarjet që realizohen brenda galerisë janë të gjitha të rëndësishme dhe janë të gjitha me një mesazh që e përçojnë tek publiku, po cilat ndoshta do t'i veçonit kështu si ngjarje brenda vitit që ndoshta janë pak më të rëndësishme se këto tjerat, po të njëjtën kohë ndoshta edhe ato ekspozita ose ato ngjarje që zakonshëm për një arsye më tepër mund të jenë pak më ndryshe prej këtyre tirave. Pa, galeria Artë ju thash ka një kalendor shumë ngjeshur dhe ngjarjet më të rëndësishme sepse galeria tashmë ka edhe një kalendar ku ka ngjarje tradicionale. Të thotë janë përvjetshme, po njëkohësisht her pas here na vijnë edhe shumë ngjarje të mëdha, do thotë që janë një organizim, jo tradicional, po është vetëm një organizim. Kisha vequ për ekspozitat mikse ose multidisciplinare, ku janë gjitha artistët prezentojnë gjitha llojet e artit. Kisha vequ më rëndësishmi është çmimi Gursen Sulejmani, pastaj ditë e kulturës, sallonin nëntorit. Kisha vequ për ngjarjet më nivelit lart artistik organizohet Bienali i Vizatimit, Bienali i Skulpturës, që janë ngjarje më unike në rajon, sidomos Bienali i Skulpturës është edhe në rajon, do thotë edhe në Ballkan janë të rralla. Do thotë në Kroaci organizohet një trienale dhe në Bullgari organizohet një bienale, kurse në rajon nuk ka të tilla sikur që në Bienali i Skulpturës, edhe neve me Bienalin e Vizatimit dhe Skulpturës si galeri na veçon më shumë. Kurse ekspozitat mikse organizojnë gjitha qytetet, siç është Floka Janore në Prizren, Çmimi, Kadri Kadriu në Mitrovicë, në Pej, Prizren, Gjakove e tjerë, po si ngjarje që na veçon edhe qytetin edhe galerin janë këto, kisha thënë edhe festivali karikaturës që është ma unik. Kështu janë ngjarjet më madhore, po vazhdimisht na vinë ngjarjet të mëdha, për shembull para disa vite na ka orë një ngjarje që është ka orë nga Muzeu i Berlinit, për shembull 2016-ën, dhe ajo ngjarje ka udhëtu në përgjitha galeritë kombëtare të vendeve të ish Jugosllavisë, vetëm Kosovë prej galerisë kombëtare nuk është mbajtur në galerinë kombëtare, vetëm në Kosovë është mbajtur në galerinë e artëm Ferizaj, pasoj ka udhëtu në galerinë kombëtare të Maqedonisë, të Molezi e tjerë. Kjo ka qenë një ngjarje në fotografisë dokumentare, pasi Snau quajtë ajo, ku është punu një projekt mbi 30 vjeçar,
edhe ajo e ka përcjell pastaj gjitha galerit. Edhe në fund është kthyer në Muzeun e Berlinit. Ekspozitën të cilën e përmendëm krejt në fillim të kësaj bisede, pikrisht ishte kjo tradicionalja e ekspozitave. Përveç saj, ka edhe shumë të tjera që cekët edhe jo se është në listë ndoshta e ngjarjeve tradicionale tashmë që realizohen për vite të tëra. 16 vite, po ndoshta edhe më pak, ndoshta edhe më shumë se 16, sigurisht janë shumë, kështu edhe vetëm si numër, po sa është sfiduese me mbajt të gjallë këtë ekspozit, këto aktivitete, ndoshta edhe këto ngjarje që mos me humbi interesimin, ndoshta për ndjekje, për me u shiku prej publikut. Kjo ngjarje është vërtet sfiduese me rujt si tradit, për faktin se shumë vite me radhë, janë 16 vite me se thumë, janë numra pak, po për të organizu është gogja shumë, edhe për të rujt nivelin, edhe për çdo vit për të ngrit nivelin, është gogja sfiduese, po thash falë bashkëpunimit shumët, me shumë artist, me shumë tjerë, po një është edhe një fakt, sepse kjo është çmim cilë ndohet për nderë të dëshmorit, edhe kjo inzit një numër të malë të artistëve që vinë edhe të nderojnë për hirë të afitojnë çmimin, sepse çmimi kjo ndër çmimet nështë ka vlera monetore, nuk e përcakton vlerën artistik ose vlerën në përgjësit të çmimit. Po, është si na e qujmë çmimi malë, sepse është vërtet o çmimi malë. Po përveç kësaj ka edhe të tjera që të shmen tradicionale. Sa është e vështirë në përgjithsi, pa undalte se cilave që veç, për me rujt këtë traditën dhe të njëtën ku ndështëta me pas publiku interesim të ngjashëm si që ka pas në fillim krejt? Në fillim, kjo ngjarje dhe sa është kryu galeria orte, kjo aktuale që është, është organizu si ekspozit lokale, kryesisht në 2-3 edicionet e para ka qenë me artist vendor, pastaj të po interesin, të po kërkesat, edhe interesi ju në përgjeshëm si organizator ka qenë që ne t'jopmi edhe më kohja dhe ma gjerë kësë ngjarje. Ma tjenë këtë edicion e ndryshon faktin sepse ka morë për mosa dhe ndërkomtare, sepse dy artist një nga Macedonia dhe një nga Bosnia dhe nga Molizi janë pjesë e kësoj ngjarje, kështu që jep konotacion edhe ma jashtë se mbarkomtar. Kështu që për çdo vit kemi synime që ta ngrismi këtë vlerë, ta ngrismi këtë çmim, ta bëjmë në ngjarjet me interes për artistët, sepse edhe kjo ngjarje edhe ngjarje tjera japin rëndësi edhe galerisë. Ne po ta hopim konkursin, so ko kërkesa galeria orte, pa dyshim që mbi 4-5 vite mbyllët agenda, so ko kërkesa për galerin. Se këto ngjore i hopin rëndësi edhe institucionit, ku ngjollin dëshirën dhe vullnetin e artistëve që të prezentojnë në vinë me ekspozita individuale ose grupore në galerin tonë. Sigurisht dhe si vjetë do të kemi agent të ngjeshur të galeris. Pa dyshim përveç ngjore tradicionale, kemi edhe kërkesat shumëta, pastaj do të fillojmë me ngjarje jo vetëm ekspozita, po kolonia artistike, ligjërata, trajnime, kemi edhe workshope të ndryshme, që publikut, sidomos artistëve të rinj, t'ju sjellmi edhe prurje të reja, sepse është fat edhe për nxënësit, edhe të shkollës mesme edhe tjera, që nëse flitet për artin, dëshmia më e mirë është të vinë në galeri dhe ta shikojnë artin e ta kuptojnë që arti nuk bëhet vetëm një formë, po arti bëhet edhe më ndryshe. Se secilën edicion ka pasur prurje të reja, do thotë në secilën edicion, në secilën ekspozit, çdo herë vinë prurje të reja, nuk përsëritemi ne me të njëjtën gjë. Gjë që kjo i ban më ndryshe në galerinë tonë. Zotri Bedriu, dua t'ju të falenderoj shumë që ishit sonte në Progres, me shpresën që do t'takojmë përsëri dhe të flasim për suksese të reja të galerisë.
Knasia imja e madhe që isha pjesë e misionit dhe falenderoj në veçanti juve si moderatore dhe gazetare, sepse jo vetëm në emision, sepse nëse flasmi na duhet ndoshta për programin e galerisë me folë ndoshta disa emisione, sepse janë organizu vetëm pe 2011 mbi 80 ekspozita kolektive, mbi 20 individuale, workshope, ligjërata, trajnime, debate mbi artin, na u duhet në orët e tëra për flasmi për galerinë, po kështu jam shumë falenderus mini ose edhe si artist personal, për edhe si u hesë si galeris, që asniherë në gjarjet e tona nuk i lenin brenda mureve, po për ato ne kemi publik sëpse ndimën shumë të madhe jepni edhe ju mediat, veçandi televizioni ju, që është zoherë i praneshëm edhe me shpërndarjen e konkursit, edhe në gjitha, dhe thot, edhe intervisa para dhe në gjatë dhe pas, për shumë në gjarjet artistike, kjo e banë edhe në gjarjet e tona më të shikushme edhe më, dhe thot, edhe aja publik që s'ka rrit me orë në ekspozit e shë për mes emisionit juve dhe vjen e viziton ekspozitën. Faleminderit shumë edhe njëherë. Jam shumë mirë njësë dhe falenderus. Shikues të dashur, dua t'ju falenderoj edhe juve për vëmendjen, ju lë takim të njëjtën ardhshme, natën e mirë.